Gazmend Bardhi mblodhi sot deputetët demokrat me ftesën që u bëri një ditë pas kuvendit kombëtar që thirri Lulzim Basha. E si për t'i bërë kashillë numrash, Bardhi ftoi edhe Berishistët. Tat fundit me non gratën në krye shkuan, pasi ky i fundit ka interesat duket sa më i madh në opozit, pasi laku i drejtësisë po i ngushtohet familjarisht. Ftesës së Bardhit ju përgjigjën 39 deputet demokrat dhe 4 alatët, Dule, Mediu, Shehi dhe Duka. Edhe pse e shiton si bashkim ishin ulur si në përballje luftarake, mbështetësit e Bardhit në një krahë përballë tyre Berishistët. Fjalën hapse e mbajti Gazmend Bardhi dhe e vijoi përmëgjat Sali Berisha. Ky fundit pasi lëshoi një lum akuzash për qeverin, tentoi mjeshtrinë e vjetër për t'i hedhur hisyve që t'i bashkohen në bunkerin anti-amerikan. Pas fjalimeve të hapura, mbledhja vazhdoi për disa orë me dyert të mbyllura. Më i entuziazmuari doli Sali Berisha, i cili kërcënoi direkt Edi Ramën se tani e tutje ky bashkim do t'i kall datën. Kishte nga ata si Agron Gjekmarkaj për shembull, që bëri edhe negociatorin, duke ftuar edhe Bashën t'i bashkohet aksionit opozitar apo si Saljani që e shiti si bashkim Safi. Ndërkohë Gazmend Bardhi se Bepçiu i kësaj pune doli me energji, duke thënë se kanë marrë 3 vendime të rëndësishme. Vendimi i parë që morëm është rikonceptimi i detyrave dhe përbërjes së komisionit zgjedhor. Do paraqesim në nisje të sesionit ngritjen e 3 komisioneve hetimore për koncesionet PPP dhe problematika në shëndetësi. Çështja e dytë ka të bëjë me të dhënat personale të qytetarëve, çështja e patronazhistëve dhe dyshimet për ndërhyrje në sistemin TIMS. Dhe së treti jemi njohur me të dhëna se si zyrtar publik në konflikt interesi marrin vendime për të pasuruar familjar dhe miq, dhe komisioni do të jetë i fokusuar në shpërdorimin e detyrave, thot Bardhi. Ky i fundit apeloi sërish demokratët për bashkim, ndërsa kur u pyet nga gazetarët se a ka një mesazh për Lulzim Bashën, u përgjigj kështu: "Nuk kam asnjë koment. Ftesa për Bashën është i rikthehet misionit si opozitar. Apeli im është të reflektoj për momentin që ndodhet Shqipëria dhe që mos funksionimi i opozitës mund t'i shkaktoj vendit." Talon pas tollovin e dy viteve të fundit, kështu dëshirone u kërkon demokratëve Lulzim Basha, teksa sot mblodhi kolegjin e kryetarëve. Në fjalën e tij, krahen Keleda Libejajt, që këtë herë nuk mungoi. Basha deklaroi se në kuvendin kombëtar të para dy ditëve u morën vendime historike. Se cilin quan vendim historik Luli nuk e dim, mbas atë që i zgjaste jetën kryetarit e ja jepte kompetencat pa limit. Gjithsesi, Basha thotë se PD nuk ekziston për t'i shërbyer vetes, por interesit kombëtar. Mirënjohje për të gjithë ju për të mundsuar korumin e PD-s, por edhe për pjesëmarrjen që dëshmon për rigjetjet besimit në strukturat drejtuese të PD-s. Është edhe një barometër i shpresave dhe pritshmërisë vendosmërisë së demokratëve për të lënë pas dy vite tollovi dhe për të ecur para. Morëm vendime domethënse dhe historike, do thoja në kuvendin kombëtar. PD nuk ekziston për t'i shërbyer vetes së saj, por interesit kombëtar. Në dy shtator vendimet e kuvendit janë të qarta. U morëm vendime që të ndryshojmë, mos mbetemi në këtë hulli politike që agjendën e bëjnë interesat e ngushta të një grupi që politikën e shohin si instrument për fitimi, pasurimi dhe imuniteti shprender të tjera Basha, por që edhe vetë di që nuk i ka punët mirë, se me 8-9 deputetas grup parlamentar që pretendon tjetë kryetar nuk formon do të ligjërisht. Basha kishte edhe një të fala për Gazmend Bardhin, të cilit i uroi udhë të mbarë në bunkerin anti-amerikan, referuar bashkimit me non gratën Sali Berisha. Kreu i Soros Alex Soros ka mbërritur me një mision blitz në Tiranë, ku ka postuar foto me Edi Ramën dhe Erjon Veliajn, pikërisht në kohën kur organizata e tij është futur në një situatë diskutimesh të mëdha. E pikërisht pas ardhjes së tij, Edi Rama ka ndryshuar krejt planin që kishte bërë për ndryshimet në qeveri. Thuajse 4 nga 5 ministrat e rinj të qeverisë janë njerëz të lidhur edhe që punojnë prej vitesh për Sorosin dhe klanin e tij në Shqipëri e Ballkan. Kështu, siç mësohet në planin paraprak, Edi Rama kishte parashikuar për ministret jashtme Elisa Spiropalin, ministër të pushtetit lokal Lavdrim Krashin, ministre e arsimit Lea Ypin. Në konfigurimin e ri, pushteti në Partinë Socialiste rëndon nga klani Erjon Veliajt, pjesë të cilit janë Arbjan Mazniku, Erjon Mete, madje edhe Ogerta Manastirliu. Mazniku e Mete kanë qenë bashkëpunëtorë të Erjon Veliajt që nga mjafte deri tek G99-ta. Ndërkaq Igli Hasani është një burokrat i rangu të ulët i punësuar në Ministrinë e Mbrojtjes nga Pandeli Majko, kur ishte ministër. Ndërkaq prishja e planit të Ramës me insistimin e Alex Sorosit ka shkatruar ekuilibrat politik në PS, duke lënë pa përfaqësim Shkodrën që i dha mazhorancës bashkin më 14 maj, Dibrën që gjithashtu dha rezultate të larta në zgjedhjet lokale e pjesën tjetër të Veriut në përgjithësi. Qeveria aktuale është më pak socialiste, krejt e papërfaqësuar nga gjeopolitika e votës apo edhe e qarqeve të Shqipërisë, si edhe nga lobet e brendshme të PS-s, e cila sot më shumë se di është thjesht një lozhe periferike e Alex Sorosit dhe agjendës së tij.
Sali Berisha ka futur në skaner ministrin më të ri të gabinetit Ramës, Arben Maznikun. Non grata i quan Maznikun mafioz dhe ortak të Ndraghetas në Verona, mafiozi me 12 paga, apo mafioz Mazniku, ortaku i bosit të Ndraghetas së Veronas. Ky mafioz përveç rrogës së tij si nënkryetar bashkie, merr dhe 12 paga të tjera në muaj. Drejtori administrativ i kompanisë koncensionare Eko Tirana me pagë mujore 1500 euro. Kryetari i Këshillit mbikëqyrës të ujësjellës kanalizime Tiranë ku paguhet 1000 euro në muaj. Mbikëqyrës i administrim likuidimit të kompanisë Tiva Sha me pag 500 euro. Administrues i përkohshëm i ndërmarrjes studentore numër 3 Tiranë me pagesë mujore 600 euro. Mbikëqyrës për administrim likuidimin e shoqërisë Sport Klub Farka me pag mujore 300 euro. Zëvendës kryetari bordit Klub Futboll Tirana me pag mujore 700 euro. Zëvendës kryetari Këshillit mbikëqyrës të Fondacionit Kredi Biznes Ndërtime Crimson Finance Fund Albania me pag mujore 800 euro. Kryetari Këshillit mbikëqyrës të Kompanisë Tirana Agrikultur SHPK por ende pa pag. Kryetari Këshillit mbikëqyrës të Kompanisë Tirana DCSHA ende pa pag. Emëruar nga Kryebashkiaku Veliaj në postin drejtori projekteve të punëve publike që krediton grupi Abu Dhabi për Bashkinë Tiranë, nuk dihet sa e ka pagën mujore. Emëruar në bordet e 4 universiteteve publike të Tiranës me të drejtë vote si përfaqësuesi i pushtetit lokal dhe pag mujore nga 200 euro tek secili. Deleguar nga kryetari i Bashkisë Tiranë Veliaj si përfaqësues antar bordi në vend të tij në FSHZ me pag mujore 600 euro, denoncon Berisha. Në Ministrinë e Financave ka përfunduar faza e parë e rakordimit fondeve të buxhetit të shtetit, kredive të huaja e donacioneve private, të përdorura për përballimin e dëmeve që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit 2019 në Durrës, Tiranë, Kruj, Laçë, Lezhë. Atë ditë tragjedia u manifestua solidaritet brenda vendit nga Kosova e diaspora, të cilët sollën ndihmë të shumta materiale, por kryeministri Edi Rama bëri këtë thirrje publike: mos na dërgoni më makarona, lëngje e batanie, por vetëm vlera monetare. Dhe po atë ditë qeveria publikoi 24 numra llogarie në lekë, euro e dollar në banka. Qytetarët dhe emigrantët me aq sa mundësi kishin filluan të dhurojnë vlera monetare, mes tyre 14 biznesmen të njohur dhuruan 6.5 milion euro, ndërsa në total qeveria raportoi se të konvertuara në euro u mblodhën afro 11 milion euro. To vlera monetare u depozituan në 8 banka private si llogari më vete jashtë buxhetit të shtetit, për të cilat Babloku tha se do përdoreshin si emergjencë strehimi e ushqimit në Thuman dhe Durrës, që ishin zonat më të dëmtuara, me të pastre të shumtë dhe 52 viktima. Kur e prezantoi si komandant, Babloku ju drejtua Bledar Çuçit me këto fjalë: çdo kërkesë e problem që do bëjnë ministra, deputetët dhe kryebashkiakët dhe çdo qindarkë që do dhurojnë donatorët në llogaritë bankare, do administrohen vetëm nga ty ose nga të autorizuarit prej teje. Pra vetëm ministri komandant fuqiplot që caktoi Babloku kishte të drejtë të kryente veprime bankare e miratime shpenzimesh me 11 milion euro donacione që u grumbulluan brenda një muaji pas tërmetit. Burime pranë SPAK kanë pohuar se është në agjent hetimi për personin ish ministër e ish komandant fuqiplot që kishte të drejtën e administrimit të donacioneve. Kryebashkiaku i Tropojës Rexh Biberi ka bërë kërdin, por kjo u zbulua vetëm tani që banorët e njësisë administrative fierse e kallëzuan në SPAK. Avokati i banorëve Arben Langozi thotë se kryebashkiaku i Tropojës ka favorizuar kushërinë e tij në lidhje me një gurore në zonë, në kundërshtim të hapur të ligjit për konfliktin e interesit. Langozi tregon se vetë subjekti nuk ka asnjë lloj leje ndërtimi apo dokumentacioni për mënyrën si e ka fituar pronësim për zhvillimin e një leje. Janë 1200 banorë që janë kundër krijimit të kësaj vepre në atë vend. 320 janë personat që deri tani kanë firmosur kundër kryetarit bashkisë, sepse kallëzimi duhej emergjent dhe duhet të ishte bërë në një kohë sa më të shkurtër. Sipas avokatit, zona është shumë e bukur dhe po shkatrohet nga të afërmit e biberaj, të cilët s'janë mbështetur në asnjë pikë ligjore. Banorët dyshojnë që edhe shefi i komisariatit ka shpërdoruar detyrën lidhur me këtë çështje duke ofruar favore. Sipas avokatit, problemi nuk qëndron vetëm te favorizimi që i është bërë të afërmve të kryebashkiakut, por edhe te zaptimi i territorit pa asnjë dokumentacion. Në bazë të ankesave që ne kemi bërë ditën e djeshme, institucionet e shtetit shqiptar për herë të parë ka funksionuar IKMT-ja dhe ka vendosur prishjen dhe rrëzimin. Ka rreth një javë që i kemi dërguar shkresë IKMT-s dhe ka ndërhyrë më njëherë duke vendosur gjob. Ndoshta është edhe fuqia e SPAK-ut që aktualisht po vepron mbi institucionet ose drejtuesit e institucioneve të shtetit shqiptar që kanë shkelur ligjin, thot Langozi. Partia Popullore Europiane miraton një rezolutë të paraqitur nga Demokracia e Re në Greqi, ku kërkon nga autoritetet shqiptare lejimin e betimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Veleri. Rezoluta kujton amendamentin e raportit të vitit 2022 për Shqipërinë në lidhje me arrestimin nga autoritetet shqiptare të kryebashkiakut të Imarës Fredi Veleri, amendamenti i cili u votua me shumicë votash në muajin korrik në seancë plenare të Parlamentit Europian. Rezoluta e sotme dënon veprimet e qeverisë shqiptare ndaj minoritetit grek, si dhe ndërhyrjen e drejtpërdrejtë të saj në procesin zgjedhor.
ambasador, e cila është kundër vlerave europiane, ndërsa theksohet se asnjë vend që tenton të bëhet antar i BE-s nuk mundet të veprojë në këtë mënyrë. Në të njëjtën kohë theksohet se mospërfillja flagrante e qeverisë shqiptare për shitjen e së drejtës, të drejtat themelore, të drejtat e minoritetit grek dhe mbi të gjitha akuise europiane krijon një vakum politik midis Shqipërisë dhe BE-s. Rezoluta mbyllet duke u kërkuar autoriteteve shqiptare të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve lokale të 14 majit, prezumimin e pafajsisë, si dhe të marrin të gjitha masat e nevojshme ligjore dhe administrative ose të tjera për të siguruar betimin e Fredi Belerit që sipas tyre nuk ka asnjë lidhje me procedimin e drejtësisë. Pas miratimit të rezolutës nga PPE për Fredi Belerin, vjen reagimi menjëhershëm i kryeministrit Edi Rama. Rama thot se beson versionin që ata janë të pa informuar mirë mbi çështjen. Ndryshe, kjo rezolutë do të ishte akt shumë i rëndë. Interesante, i bëjmë thirrje autoriteteve shqiptare. Një thirrje pa specifikuar se cilat autoritete dhe me siguri, pa u informuar se problemi në këtë rast nuk është rezultati i zgjedhjeve, por rezultati i gjykatave, të cilat tashmë e kanë refuzuar një kërkesë të tillë. Unë përdora me siguri sepse do të ishte vërtet tronditëse nëse Partia e Madhe Popullore Europiane do të miratonte një rezolutë të titulluar sundimi i ligjit për të kërkuar një rezultat të ndryshëm nga i vendosur nga prokurori special kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe gjykata speciale me të njëjtin emër. Këto institucione u krijuan me mbështetjen e plot nga BE dhe SBA dhe ndihmohen nga afër nga SBA dhe BE në punën e tyre mbreslënëse kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nëse është e nevojshme, ne jemi më së gatshëm t'i ofrojmë leadershipit shumë të respektuar të PPE-s informacion për këtë çështje në çdo format dhe në çdo kohë. Është padyshim që të gjitha autoritetet shqiptare presin shumë mbështetjen e vazhdueshme të PPE-s si një zë i fortë i Europës son gjatë kësaj faze historike ndryshimi për vendin tonë. Së fundi, rastet e profilit të lartë po hetohen tërësisht, duke kapërcyer përkatësitë politike dhe duke sinjalizuar fundin e një epoke të gjatë mosndëshkimi, përfundon në reagimin e Rama. Behar Bajri është arrestuar 2 javë pasi u mbajt nën vëzhgim nga pala shqiptare, e cila më pas ka lajmëruar autoritetet franceze. 43 vjeçari u arrestua teksa ndodhej i vetëm në një lokal në Paris. Në momentin e ndërhyrjes mësohet se ai nuk ka bërë rezistencë ndaj oficerëve të policisë, ndërsa nuk ju gjet ndonjë send jashtëligjshëm e vete. Ai ka pretenduar se akuzat janë pa baza dhe nuk është ai personi që ka biseduar me kodin e Sky në vrasjen e Jim Boricit dhe tek planifikimi i vrasjeve të tjera. Por tashmë dy prokurorët e çështjes Metamorfoza, Altin Dumani dhe Arben Kraja, pritet të dërgojnë në drejtim të drejtësisë franceze kërkesën për ekstradimin e Bajrit në drejtim të Shqipërisë, ku do përballet me akuzat penale. Brenda kësaj jave Behar Bajri pritet të dalë para gjykatës së rajonit të Grand Est në Francë për të njohur me masën e sigurisë arrest me burg që ka vendosur gjykata e posaçme në Tiranë. Pas kësaj procedure Bajri do t'i nënshtrohet procesit gjyqësor të ekstradimit, ndaj Behar Bajrit rëndojnë disa akuza, siç është ajo e vrasjes së Gjim Boriçit dhe sigurimit kushteve për të vrarë Ibrahim Licin, Gent Stafilin dhe ishpunonjësin e policisë së Burgjeve Kleant Musabelliu. Lihet në masën e sigurisë arrest me burg mësuesja Marcela Pushani, e cila goditi me thik të motrën duke i shkaktuar vdekjen, ngjarje ndodhur ditën e shtunë në Tiranë. Unë për motrën time do jepja jetën. Do doja unë të isha e vdekur. Asaj nuk i doli gjake, për këtë jam e bindur që vdekja nuk i është shkaktuar nga arma, por nga pija. Motra ime pinte 2-3 litra në ditë. Shenjat në trup i ka pasur nga alkoli, pasi ajo rrëzohej për shkak të gjendjes alkolizuar. Mamani kemi të sëmur, është shprehur Pushani. Familjarët e raportuan vdekjen e Armanda Pushanit si vdekje natyrale, por pas këshqyrjes së trupit dhe kryerjes së autopsisë, u konfirmua se ajo ishte vrarë me thikë dhe për këtë akuzohet e motra. Në dëshminë e saj në polici Marcela e ka pranuar krimin, ndërsa ka thënë se nuk ka dashur ta vriste, por e kishte goditur në kushtet e vetmbrojtjes. Sipas familjarëve, Armanda ishte person problematik dhe konsumuese e pijeve alkolike. Një ditë më parë është marrë në pyetje edhe nëna timës, e cila tha se 37 vjeçaria i dhunonte. Pensionistët që nuk përmbushin vitet e punës dhe nuk arrin të përfitojnë një pension të plot pleqërie po rriten me shpejtësi. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore tregojnë se në vitin 2022, pensionistët me pagesë të pjesshme përbën 48% të totalit të personave që përfitojnë pension pleqërie nga 45% në 2021-shin. Në 2022-shin në të gjithë vendin numëroheshin 481.420 përfitues të pensionit të pleqërisë, nga të cilët 231.734 morën pagesa të pjesshme. Numri totali pensioneve të pleqërisë në vitin 2022 pësoi rritje vjetore me 4.6%, por ato me pensione të pjesshme u shtuan me 12%. Rritja me shpejtësi e përfituesve me pension të pjesshëm tregon se mosha e tretë rrezikon varfërinë ekstreme, teksa inflacioni ka qenë i lartë 2 vitet e fundit.
Shqiptarët përcollën sot mesazhe mes veti me rastin e ditës së shenjtërimit të Nën Terezës. Sigurisht mesazhet që vetëm i përsërisin shablo e nuk i zbatojnë kurrë i përcollën politikanët. Presidenti i Republikës Bajram Begaj në praninë e homologes Vjosa Osmani organizoi një ekspozit në kujtim të jetës dhe veprës së Nën Terezës. Kryeministri Edi Rama dhe ministrat e kabinetit qeveritar, si dhe drejtues të partive politike, përkujtuan sot Nën Terezën në ditën e shenjtërimit të saj. Dita e shenjtërimit të Nën Terezës shqiptares që i dëshmoi botës forcën e dashurisë dhe dëmshurisë, shkroi Rama në rrjetet sociale. Sot dita e shenjtërimit të Nën Terezës, ne shqiptarët jemi krenar për këtë grua të jashtëzakonshme të kombit, që bashkon në një të vetme dhe në mënyrë unikale shenjtoren dhe Nobelistën e paqes, pyjnoren dhe toksoren, urtësinë dhe kontributin në zhvillimin e ideve humaniste, me shërbimin e drejtpërdrejt ndaj të varfërve, të uriturve dhe të sëmurëve anë mban planetit. Mësimi i vyer dhe i urtë i Nën Terezës se paqja nuk vjen me luftë, por me dashuri dhe mëshuri, është sot më aktual se asnjëherë, ishte mesazhi i kryetares së kuvendit Lindita Nikolla. Edhe nga opozita ndarë në 700 copa mesazhet vërshuan lum. Franca do duhet përballet me Gjermaninë për të vënë jetë kërcënimin e presidentit Emmanuel Macron për vizat e Kosovës, pasi Macron paralajmëroi kushtëzimin e liberalizimit të vizave me qasjen e Prishtinës ndaj Beogradit dhe Veriut. Vjen reagimi i Berlinit dhe nuk është as pak ashtu siç e tha presidenti francez. Gjermania nuk do ta kushtëzojë liberalizimin e vizave për Kosovën që duhet hyjë në fuqi më 1 janar, kështu thot portali Euractiv, i cili bën të qartë qëndrimet e kundërta mes Parisit dhe Berlinit mbi këtë çështje. Deklarata e presidentit francez bëri shumë zhurmë javën e kaluar, tha se heqja e vizave për Kosovën mund të rishikohet nga Parisi dhe Berlini nëse Prishtina nuk zgjidh tensionet aktuale në verit Kosovës dhe në dialog me Beogradin. Më herët, kancelari gjerman Olaf Scholz i pyetur nëse kanë rënë dakord me Macron për një rishikim të mundshëm të sistemit të liberalizimit të vizave, ka thënë se Gjermania i përmbahet rregulloreve të BE-s të miratuara në prill të këtij viti. Edhe pse nuk prodhoi marrëveshje, takimi Erdogan-Putin nuk ka përfunduar edhe aq pa shpresa. Presidenti turk i ka kërkuar homologut rus të kthehet te marrëveshja që e lejon Ukrainën të eksportojë dritë duke lehtësuar një krizë globale ushqimore, por Putin e ka kushtëzuar këtë hap me sjelljen e perëndimit, duke kërkuar favore si lëshime në masat sanksionuese. Në një konferencë shtypi pas 3 orë bisedimesh në Soçi, presidenti turk tha se së shpejti mund të gjendet një zgjidhje për të ringjallur marrëveshjen me propozime të reja nga Kombet e Bashkuara që kanë për qëllim adresimin e shqetësimeve të Rusisë. Erdogan u shpreh se shpresonte të arrijë sa më shpejt një zgjidhje e mundshme. Nga ana e tij, Putin tha se Rusia ishte gati të ringjallte marrëveshjen sapo të hiqeshin kufizimet ndaj eksporteve të saj. Ne do të jemi gati të shqyrtojmë mundësinë e ringjalljes së marrëveshjes së dritit dhe do ta bëjmë këtë sapo të zbatohen plotësisht të gjitha marrëveshjet për heqjen e kufizimeve ndaj eksporteve bujqësore ruse, tha Putin. Ndërkohë, gazeta turke Hürriyet raporton se presidenti rus Vladimir Putin dhe homologu i tij turk Recep Tayyip Erdogan mund të takohen sërish pas sesionit hapjes së asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York nga 19 deri më 25 shtator, ndërsa nga ana tjetër TASS citon një burim diplomatik sipas të cilit Turqia në ditët e ardhshme do të informojë OKB-n për rezultatet e bisedimeve që Erdogan pati me Putin në Soçi për marrëveshjen për eksportin e grurit në detin e zi. Jati i miliarderit Elon Musk shprehet i friksuar se djali i tij mund të vritet. Shqetësimi i Elon Musk vjen pas një raporti për ndikimin e djalit të tij në vendimet e qeverisë. 77 vjeçari kritikoi një artikull të fundit në The New Yorker që eksploronte ndikimin e personit më të pasur në botë në vendimet e qeverisë për luftën në Ukrainë. Zyrtarët e Pentagonit thanë për The New Yorker se Elon Musk trajtohej si një zyrtar i pasgjedhur dhe ngritën shqetësime për qëndrimin e tij ndaj Vladimir Putinit. Kjo është një punë e suksesshme, një sulm i hapur i sponsorizuar nga qeveria për Elon, u shpreh 77 vjeçari. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjeshtë dhe e shpejtë përmes teknologjisë së fundit. Platforma jon mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android dhe ti. Do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti, media juaj.